Shqiptarët janë lexues të mirë. Pavarësisht përshtypjeve se rrjetet sociale kanë larguar nxënësit e studentët nga librat, shkrimtarja Majdinda Bregosi thotë se ende ka lexues të pasionuar në shoqërinë shqiptare. Kështu tha gjatë një diskutimi të organizuar nga Qendra Informative dhe Kulturore e BE-s. Nuk mendoj fare ashtu që ne nuk lexojmë. Kuptohet, ne kemi dinamizmin e jetës pak më ndryshe se europianët, sepse për shembull unë kur shkoj në Firenze jam një orë në tren, çfarë do bëj në tren, jam detyruar të lexoj. Do kisha pas shumë qejf shkoja në Ferizë me tren, po s'ka tren. Bregosi, e cila ka botuar disa libra e shumë shkrime publicistike, tha se këtë e bën me shumë pasion. Ma kushtëzon shumë sepse kur dua të shkruaj është mirë që mos të më dalin për para shumë njerëz. Do të thënë sepse kam nevojë çdo njeri që do të shkruaj, sidomos të shkruash një prozë, është ndryshe nga shkrimi një poezie. Shkrimtarja tregoi edhe për inspirimin që merr për të shkruar veprat e saj, derisa foli edhe për librin e saj Ikja, që tregon për një dashuri mes një djali nga Tirana dhe një vajze nga Prishtina. Bregosi paralajmëroi se së shpejti do të botojë edhe një roman të ri, i cili tha se do të jetë më ndryshe sesa dy romanet paraprake.